Një aratisje alarmante ka ndodhur mëngjesin e së martës në spitalin rajonal të Durrësit, ku Altin Doci, 39 vjeç, i paraburgosur, ka arritur të shpëtojë gjatë kryerjes së vizitave mjekësore në repartin infektiv. Sipas drejtorisë së përgjithshme të burgjeve, pavioni ku po vizitoi Doci ka edhe një seksion sigurie për të dënuarit, por 39 vjeçari ka mundur të largohet sapo përfunduan kontrollet. Momenti i largimit është fiksuar nga kamerat e sigurisë në spitalin dhe një kamera amatore ku shihet Doci duke vrapuar jashtë ambienteve, ndërsa punonjësit e policisë kontrollojnë përgjetjen e tij. Pas daljes nga spitali, ai ka përdorur një makinë tip Audi A7, e cila dyshohet të ketë qenë në pritje për t'i mundsuar largimin e shpejtë. Altin Doci konsiderohet nga autoritetet një person me rrezikshmëri të lartë shoqërore. Ai është arrestuar për herë të parë në vitin 2020 dhe mbahej në burgun e Durrësit, por ngjarje të shumta kriminale. Doci ishte i përfshirë në 2 ngjarje të rënda, duke përfshirë ekzekutimin e 2 vëllezërve Haxhia dhe 2 vrasje të tjerë, Angelo Avdiajn dhe Dorian Shkoza. Gjithashtu ai po gjykoi dhe për vrasjen e Andi Zylyfit në 2019 dhe për plagosjen e një personi tjetër, si dhe për ngjarje të organizuara kriminale nga grupi Çopja. Këto përfshin 8 ngjarje, mes tyre 2 vrasje të tjera, masakrën e Bradasheshit në vitin 2018 në Elbasan, ku mbetën të vrarë 3 persona, si dhe vrasjen e Klevin Bahos dhe plagosjen e kushëririt të tij Aldo Baho. Pas aratisjes së 39 vjeçarit, drejtoria e burgjeve ka pezulluar të gjithë zinxhirin komandues të burgut të Durrësit dhe ka nisur hetime për të identifikuar përgjegjësit dhe mangësitë që lejuan largimin e tij. Kërkimet për kapjen e Altin Docit vijojnë intensivisht nga forcat e policisë, ndërsa autoritetet paralajmërojnë qytetarët për rrezikun që paraqet ky i arratisur.